Mirë, mirë kthyer. Më herët patëm një bisedë me zotin Etienne Xhafaj sa i takon planit të ardhmes së qeverisë. Në këtë çast do doja të përshëndesja zotin Fatmir Mediu. Zoti Mediu, mirëdita. Mirëdita. Nuk di nëse edhe opozita e ka një plan të qartë në fakt për mënyrën se si shkon në zgjedhje. Në gjykimin tuaj, sa të qartë janë të gjithë palët? Të gjithë janë të qartë që duan pushtet, të gjithë janë të qartë që duan bëjnë kryeministra, të gjithë janë të qartë që duan bëjnë deputet, por përse që janë pak pa qartë dohen se çfarë duan të ofrojnë shqiptarve dhe brenda kësaj ambicieve individuale apo partijake, do të thonë ku është shqiptari dhe ku është Shqipëria. Fatkesisht, pavarësisht nga planet që flasim ne, dua ta theksoj që në fillim që krimi më i madh që i ka ndodhur Shqipërisë në qeverisjen socialiste është largimi mbi 1 milion shqiptarëve, trimëve dhe trejave dhe profesionistëve, që krijon një kosto shumë të madhe ekonomike, sociale dhe politike, por po të vazhdoi akoma dhe mtej, është një tendencë e hapur e të majtës për të shkatruar vlerat rreth besimit, traditës, historisë dhe familjes shqiptare, e cila do të ketë pasoja jo vetëm thjesht për politikën, por besoj për gjithë shoqërinë shqiptare. Duket sikur bëhemi si ata majmunët e vegjël që ndjekim çdo gjë që ndjek bota dhe do të thonë bile se marrin më me vrrull se sa që marrin në dha. Dhe unë mendoj që kjo nuk është një gjë kaq e thjeshtë dhe kaq e lehtë. Dhe kërkon një debat hapur publik, kërkon një marrëdhënie shumë të qartë. Donë për të arritur tuar se çfarë Shqipërie duan ndërtojmë. Unë mendoj që si në BE, por dhe natë që jemi, ne kemi nevojë për një Shqipëri që ka historinë, traditën dhe identitetin e saj. Dhe familja ka qenë dhe ngelet baza e shoqërisë shqiptare dhe një nga gurët e themelit shoqërisë shqiptare që ka krijuar një kohezion social të jashtëzakonshëm ndër shekuj. Kështu që shkatërrimi i saj besoj ka pasoja të jashtëzakonshme. Për të vazhduar pastaj rrela me situatën politike në vend, unë dua të them që duket qartësisht që ne kemi problem shumë të madh me funksionimin e institucioneve të shtetit, e cila buron nga korrupsioni më i madh që është korrupsioni zgjedhor, krimi dhe korrupsioni zgjedhor. Manipulimi i zgjedhjeve, përdorimi i grupeve kriminale për të bler votat, për të intimiduar votuesit, për të kërcënuar votuesit, është një lloj pengu që është një lloj mënyre për të mbajtur peng politikën. Që pasi fitohen zgjedhjet, pasi do të thonë grupet kriminale kërkojnë ato hapësira. Do të të pyes. Do shkoj atje, do shkoj te qeveria, po vetëm t'ju marr 2-3 pika me radh. Sa do të tash planin? Më fal, të lutem, po, vijoje, ndjes. Jo, s'ka gjë. Nuk ju thash planin, po ju thash qetësimin. Tani, të shtunën mua më bënte shumë përshtypje teksa shija në një sallë zotin Basha që premtonte që për 4 vite heq vizat me Amerikën, në një sallë tjetër zoti Agron Shea e prezantonte mundësia, në fakt edhe zoti Etienne Xhafaj kur ja bëra këtë pyetje buzqeshi, po atë e kuptoi pak se është pjesë e qeverisë, po ju pse buzqeshni me premtimet? Se si dhe unë dhe tjeni më shumë se sa tjemi pjesë e qeverisë e opozitës, do në pak të ndit letëzojmë, do në qarë është reale, qarë është jura. Unë fakt kam mik drejtore në NASA-s, do të nish senatorin Bill Nelson, edhe ndoshta duhet premtoj që do në pak, do në 2 vjetë shqiptarët mund shkojnë dhe në hënë. Që është ja është që ne duhet të shkojnë një realitet shqiptarë e para. Një realitet që do të në jo se ku po shkojmë me viza dhe pa viza, po se sa, realisht ne po krijojmë një teren të favorshëm që shqiptarët ndërtojnë të ardhmen e jetën e tyre në Shqipëri. Dhe ky është problemi i parë. Janë vendosur tashmë qartësisht gardhe, mure, ndarje ndërmjet qeverisë, institucioneve qeveritare dhe intereseve të shqiptarëve. Dhe opozita duhet të kuptojë që do të thonë shumë herë më se sa Shqipëria dhe shqiptarët në kuptimin e asaj çka është interesi personal i liderëve me atë që duhet të jetë interesi shqiptarëve. Unë e thash dhe në Asamblenë Kombëtare të Partisë Republikane që ne duhet të kuptojmë që fati i shqiptarëve nuk është i lidhur thjesht me fatin e opozitës, por fati i liderëve dhe përfaqësuesve të opozitës duhet të jetë i lidhur me fatin e Shqipërisë dhe shqiptarëve. Dhe parlamenti nuk është një garë për gjetur vend pune në kuvendin e Shqipërisë, por është për ta përdorur kuvendin e Shqipërisë si një moment përfaqësimi të qytetarëve dhe frymëzimi për të ndryshuar këtë realitet të papranueshëm. Gjithë këto parti, gjithë këta lider, gjithë këto nuk ka asgjë të keqe se pluralizmi i kërkon. Por absurdi se secili është kryeministër, secili ka një plan si ndryshon entitetin, drejtë që e morja, mund të bëhemi bashkë për të bërë një plan të vetëm të thjeshtë, të qartë,
se çfarë i ofrojmë ne Shqipërisë, çka i ofrojmë familjes shqiptare, çka i ofrojmë biznesit, çka i ofrojmë sigurisë kombëtare, si luftojmë krimin organizuar dhe korrupsionin si kërcimin më të madh. Sigurisht, se këtë duat të them, se ne i dim gjërat që janë keq, puna është propozimet, se si bëhen mirë. Po shiko, si do ajo që unë shikoj që është që sharak është fakti që se cili mendon që historia fillon me të. Don, kjo vënd ka pasur histori. Në vitin 1910 djata bërë një gabim fatal. Injoroi historinë e qendresës kundër komunizmi. Injoroi blerën e pronës private, pra don dy grupe që ishin si them kolona vertebrore e të djatës shqiptare që ishin familje patriotike që kishin rezistuar komunizmin, apo që ishte rrëmbyer prona, do të thonë ne pothuajse i lam si element tërësisht periferik. Dhe krijuam një situatë absurde me iden që të joshnim grupe tjera duke mos zintur se që ishin dhe. Edhe sot do të po një të gjë, për të shikoni do të se cilë të unë e bëj ata që kanë qenë për para të korruptuar, të inkriminuar. Kjo e djatë ka kontribute njërzore të jashtë zakonçme me njërë shumë të mirë që në vitin 1990, që luftuan për demokracinë e Shqipërisë, që krijuan elemente partë të tregut, që zhvilluan ekonominë e këtij vendi, infrastrukturën, po ashtu zhvilluan marrëdhëniet me Bashkimin Evropian, hapën negociatat me Bashkimin Evropian, liberalizuan vizat dhe po ashtu futën Shqipërinë në NATO, që janë arritje historike të Shqipërisë. Dhe në qoftë se ne nuk dim të kapitalizojmë këtë vlerë për ta çuar në një vlerë më pozitive, në një cilësi tjetër, nuk di se çfarë dim tjetër dhe mund të bëjmë tjetër. Kjo e kush po ju ndan? Njëshi deri në 2005. Ambicia? Një lloj absurdi. Po ta quaj ambicie, ta quaj normale, po është një lloj egoizmi, do të thonë deri në një lloj bufonate, do të thonë kjo më shqetëson. Do ne thash edhe një herë, nuk mundet që opozita të katandiset se do të thonë kush do të jetë në parlament, kush do të jetë në parlament për gjetur punë tek vendi te parlamenti Edi Ramës. Opozita do të shikojë si ndërton parlamentin përfaqësues qytetarëve shqiptar. Dhe kjo është shumë e rëndësishme. Në qoftë se ne duam të ndryshojmë këtë vend, duam të bëjmë oponencën reale Edi Ramës, nuk është që të reagojmë për atë çka bën Edi Rama. Është të reagojmë për atë çka duan shqiptarët. Ata që kanë ikur dhe këta që janë, çfarë mund të bëjë që të bashkojmë shqiptarët? Por pa u bashkuar me njëri tjetrin, ne nuk mund t'i bashkojmë ata. Dhe kjo ndarje opozitës absolutisht shërben vetëm Edi Ramës. Vetëm të lutem, zoti Mediu, ta sqarojm për ata që na ndjekin dhe ndoshta nuk është se janë ekspertë gjuhës juridike që përdoret për terma të ndryshëm, siç është reforma zgjedhore e të tjerë me radhë. Flasim sa më thjesht. A janë të barabarta për të gjithë rregullat e lojës në zgjedhjet e ardhshme? Absolutisht jo. Ne sot qeverisim nga minorancë për shkak të ndryshimeve të anshme kushtetuese që ka bërë Edi Rama, duke mos lejuar koalicionin. Përveç asaj, kemi një problem tjetër, që nuk e shikojmë ku vendin nga pikpamja kushtetuese si përfaqësuesi qytetarëve, por është përfaqësuesi kryetarëve të partive. Prandaj ka më tepër konflikt, mungesë dialogu, komunikimin interes Shqipërisë dhe shqiptarëve. Dhe ajo që dua ta them qartësisht, të paktën Partia Socialiste ka detyrimin për të vendosur ato standarde zgjedhore të vitit 2013 kur erdhin në pushtet, kur ishte në opozit. Atë ta rikthej sistemin zgjedhor apo çështjet zgjedhore tek ai nivel që kanë qenë, minimalisht atje, se përpara nuk po i çon, po i çon vetëm mrapa. Dhe kjo mungesë që do të thonë unë e kam në dorë dhe unë ndaçë ndryshoj, ndaçë nuk e ndryshoj kodin zgjedhor, është një lloj absurdi për vetë faktin sepse ju si përfaqësues të medias, çdo qytetar nuk e pranon këtë parlament kështu siç është. Për mënyrën si diskutohen, mënyrën si komunikohen dhe sa përfaqësohen interesat. Pse? Se është parlamenti i emancipuar. E dyta, nuk mundet që do të thonë me marifete, do të thonë formulash, në tavolinë ti të përpiqesh të vjedhësh mandatet e njerëzve të cilët nuk kanë votuar për ty. Janë mbi 7-8 mandate të cilat i merr automatikisht për shkak të formulës Partisë Socialiste. Dhe kjo është një gjë tjetër absurde, pa dakordsuar e bën në mënyrë të njëanshme. Përveç se asaj që tash në fillim, dhe gjithë shqiptarët e dinë që vota blihet dhe nuk e çmojnë më votën, sepse nuk çmojnë më institucionet, kanë filluar nuk çmojnë as demokracinë, sepse nuk ka efekt drejt për drejt politika një detyre, për më tepër do të vidhet, grabitet, intimidohet, dhe bandat janë bërë ato që vendosin kush ka raporte me bandat, ai del deputet ose fillon edhe fiton pushtetin. Dhe kur vjen pastaj në fund fare për shkak të ligjit aq kështu, fillon dhe dënohet në një gjynaqar që ka qenë komision,
ose në njëri që deputeti apo partia i ka dhënë paranë për të korruptuar një antar komisioni. Në një kohë deputeti që zgjidhet nëpërmjet manipulimit, partia që manipulon zgjedhjet gëzon mandatet dhe gëzon dhe pushtetin. Kjo është absurde. Nëse është në dorën e njërit, në dorën e cilit është bashkimi që ju thatë që nuk duhet jemi të ndarë të tjerë me radhë, në një ka është Basha, në një ka tjetër Berisha, në një ka tjetër Gazbardhi, pavarësisht se konsiderohen së bashku me Berishën, në një ka tjetër Aleatët, në një ka tjetër Agron Sheajn, në një ka tjetër Adriatik Lapaj, Zoti Arlind Qori, Nisma Thurje, pra janë shumë, është too much, po themi, për të dëgjuar nga një program dhe projekt të secilit. Jo, seriozisht, do me thënë, të shtunën njëherë që ishin vetëm dy, ishte shumë. Imagino, ka që shumë sa përmënda unë. Shiko, kjo loj ka kofoni e shërben vetëm interese të pushtetit. Sepse, në qofë se ne flasim në mënyrë të zhurmshme dhe të pakuptushme, do në me too many chiefs, si thonë mos t'i fusë prapashtesën në Amerikë, do të thonë, çështja është që ne e para duhet vendosim një raport të drejtë. Në qoftë se themi që këtu ka një pushtet absolut të korruptuar, të inkriminuar, që duhet larguar, nuk mund të presim që të largohet në mënyrë të vetëdijshme, apo në mënyrë, do të thonë, noje të larguar. Po çfarë bëjmë ne? Sepse nuk është inkriminuar dhe i korruptuar se se di. Është inkriminuar dhe korruptuar për shkak të interesave që ka me pushtetin dhe çka sjell pushteti. Jo në shërbim lidhje kushtetutës, por të interesave personale. Kështu që opozita ka një detyrë për balti bashkimit të skeqes, duhet bashkojë të mirën. Dhe si mund të bashkojë të mirën, është dalje është egos, do thënë, absurde të disa individve. Fatmir Mehdiu ka qenë ministrë. Nuk ka pse pretendoj të jetë ministrë prapë. Disa kanë qenë kryeministra, president, që kuptim ta që do këthejmë prapë për të bërë president dhe kryeministra. A, Fatmir Mehdiu dhe gjithë kjo pjesa që përmendët, ka një detyrë që të mundësojnë dhe të luftojnë bashkë me tjerët për ta ndryshuar këtë realitet duke u bashkuar. Dhe duke sjellë në plan të parë disa njerëz të cilët nuk kanë bagazhe me të kaluarën për të mos i dhënë skuzim Edi Ramës për t'i përdorur për propagandë nga më të ndryshmet, duke bërë krahasime. Pra duhet kemi një gjë të pastër dhe të qartë që e mbështesim të gjithë, që konkuron për parlament apo drejton qeverinë. Pavarësisht se unë mund të them çdo gjë për veten time se pranoj asnjë të keqje rreth vetes time, por ky është gjykimi im dhe ndjesia ime. Çështja është se si është percepcioni dhe politika është dhe percepcion. Prandaj ne tentuam dhe po vazhdojmë të kërkojmë që të funksionoj federata. Qa ishte federata? Dhe gjithë përfaqësuesit e partive pa përjashtim, sa më shumë parti, aq më mirë është, po flas për djathtën, të cilët ulen si kontributor politik, nuk ulen si lider politik. Si kontributor politik për të ndërtuar një platformë të qartë, e para një koalicion mundësisht, i cili brendohet me një logo dhe nuk pritet se si të zgjidhë gjyqi, se nuk është gjykata, apo është politika që vendosë për logon, këtë kemi të qartë që të gjithë. E dyta, përveç se logos, kush është mesajë që ti përcjell, kush është programi dhe kush janë njerëzit që konkurohen. Sa ata përfaqësojnë, do thënë, dhe kanë një qasje më drejtë se sa një pjesë e madhe jonja në raport me të ardhmen e Shqipërisë. Ka njerëz të mirë Shqipëria, sa të duash. Unë isha në mbledhje, kur bëm mbledhjen e sa ditë ju se keni parë vetëm dy to pretendent për kryeministra. Por unë ka pasë një mbledhje të asamblesë kombëtare për asa ditë. Ne nuk dorëm kryeministra. Por thami, po unë pash, do të përfaqësues të partisë republikane në pushtetin lokal, të rinj intelektual, shumë të formuar, po ashtu dhe student, apo pedagoge që kishtë ardhur nga dhe ishtë bashkuar partisë republikane nga Milanoa, e tjerë, të cilët kanë një vokacion politik të jashtë zakonshëm, kanë një thjelësi, mendimin dhe i pastërti shumë herë më të madhe se ajo që duket në përmedia, apo që flasë edhe unë sot. Dhe detyra ime, sekretar partijë, është të nëzirë ata në plan të parë, për t'i dhënë një mundësi, si që më është dhënë mua, shansi dhe mundësia. Nuk mund tjetë i përjetëshëm pushteti, asë partijatë, asë politikë. Sepse këllo izolimi në fundit vetëm e të kur opozitën. Dhe historia 2001-shit dhe në 2005-ën është një histori fantastike të bashkimit të 17 partive. Të ndërtimit e një reforme zgjedhore në bashkëpunime ndërkombëtarët për zgjedhje lirat ndeshme. Zoti Mehdiu, a keni një grup me cilin jeni dakord? A keni një ideologji ose një, nuk e di, me cilët pajtoheni pak më shumë se me të tjerët? Pra ku ju lidhet ju, po themi, ideja juaj për të bërë opozitë?
kur jemi veç e veç, bëjmë dakord me gjithë se cilin. Kur bëjmë bashkë, nuk bëjmë... Përveç asaj, do t'ju themi një, kur jemi veç e veç, më thonë e ke mirë. Kur s'kemi, kur jemi pastaj në pozicionet e tjera, fillojnë edhe do thonë, anate mojë mirë i tjetërin. Kjo është e papranueshme. Unë kam respektin maksimal, po ja them sinqerisht, do në absolutisht që Zoti Berisha është një nga faktorët më të rëndësishëm politik dhe elektoral të opozitës. Zoti Basha ka një karrierë politike dhe nuk ngelet mua ta gjykoj se ku duhet jetë, si duhet jetë. Shpresoj që të jetë pjesë e angazhimit për bashkën dritar. Zoti Shehaj po ashtu e vjen nga një shtresë e përndjekur, biznesmen, ka me të raporte personale dhe vlerësoj. Kam një admirim për Zotin Lapaj edhe pjesën e të rinjve që duan futen politik, se është gjëja më e mirë ta kërkojmë me forcë futen politik. Edhe partitë e tjera që janë në jetën opozitare apo parlamentar. Çështja është kush është qëllimi? Në qovë se qëllimi lidhet me faktin se ku është Fatmiri, apo ku është njëri, apo tjetëri, kjo nuk i jep asë një zgjidhje opozitës dhe shoqërisë shqiptare. Vetë se rendim në mënyrë idiote në një rrugë e cila ndimon Edi Ramën. Në qovë se të gjithë do të ulimi do themi, do përcaktojmë para disa prioritete që i interesojnë Shqipërisë. Si në aspektin po flasë zhvillimit ekonomik, të forcimit familjes, po ashtu edhe në çështjet sigurisë, në çështjet e raporteve me partnerët, çfarë kërkohet rrugës së integrimit evropian, dhe nxjerrim një qasje ideore të përbashkët me gjithë atë mozaik të madh të rrëmbushëm që kemi. Shiko, të gjithë këto mund jenë pjesa puzzle-i, por nëse ky puzzle nuk ndërton figurën, krijon vetëm konfuzion dhe të vret syt, nuk sjell asnjë gjë. Prandaj le të ulemi të krijojmë një brend opozitar me të gjithë ndryshimin që ka brenda, me të gjithë vokacionet e ndryshme që ka, për të arritur të krijojmë diçka të përbashkët. Në qoftë unë nuk di, e them me bindje, historia 30 e ca vjeçare në politikë, më ka mësuar që kur je në opozitë, po s'je bashkësh me le të thyesh. Dhe kjo ka është provuar. U provua edhe në zgjedhjet 2021. Pse që e din gjithë? Ishim në koalicion. Ishim në koalicion politik me LSI-n atko, dakord? A Partia e Lirisë si quhet. Dhe menjëherë në zgjedhjet u ndam, dhe nga që u ndam, edhe LSI-a mori më pak mandate se që takonte, dhe opozita humbi zgjedhjet për 35.000 vota. Vërtet është. Po kush e ka përgjegjësinë këtu? Po e fillon vetja ime se nuk ditëm të bëjmë ndonjë gjë. Tani njerëzit nuk mund të jenë kështu, domthonë sikur asnjë gjë nuk ka ndodhur. E lam parlamentin në mënyrë idiote dhe do të thonë e kontrolloi dhe bëri si donte Edi Rama, braktisëm zgjedhjet lokale dhe prapë themi qore pritsin ai kanë thënë tjerë dion desha jon desha. Është absurditet e njeriu merr një lloj policie. Dhe nuk mundet t'i rikthehemi gjithmonë një gjë sepse duam ne. O e lider pa fund, nuk ka lider të përjetëshëm. Do nuk ka, do të thonë, udhëheqësa të përjetëshëm këtu vend. Do duhet të ketë, do të thonë, shoqëri, do e cila duhet të funksionojë. Dhe rendja pas pushtetit, pas karrigës, është, do të thonë, unë nuk po them që nuk duhet të ketë ambicie secili nga ne, duhet të ketë. Por çështja është për kë kemi prioritet si ambicie. Dhe unë mendoj që ambicia jonë duhet tjetë për të ndërtuar shtetin. Ky ka qenë ideali jonë. Jam kurioze, zoti Mediu, morët ftesë për të qenë pjesë ndonjërit prej takimeve që janë zhvilluar deri tani? Kuj takimeve? Takimeve ku shpalose i programi Partisë Demokratike, për shembull. Po, unë po përpijem të shpalos programin e Partisë Republikane, nuk po merrem me programin e Partisë Demokratike dhe mundësit të programin të opozitës. Do të thënë, unë kam gjuar, po ju jap një moment, do të thënë, pak me omon. Do në zgjedhjet 2017 doli Zoti Basha dhe filloi po thoshte me besimin Zot, familje, pronë, kom. Edhe më tha Berisha, ore ta mori programin e partisë. Ore ta shalal vetëm të fitojmë. Çështja është edhe një herë. Fjalë mund vepra janë pak. Duket sikur prona private sa po ka filluar si çështje. 30 vjet ka luftuar Partia Republikane, ka votuar kundër dhe kur tjetër votoi. Ligji elektoral duhet bërë kështu. Në 2008 kam qenë dhe kam kundërshtuar në emër të Partisë Republikane ndryshimet kushtetuese, etj. Kemi organizuar tryeza. Pra duket sigur se cili do të thonë ka më memorie historike dhe mendojnë që njerëzit do të thonë nuk kanë memorie historike. Kanë memorie historike, ti nuk mund të tallesh me njerëz. Duhet i marrë shumë seriozisht qëndrimet dhe marrëdhënien që ke. Donë, kjo ideja për prodhuar lider pa fund nga opozita, më duket që krijon një lloj kakofonie. Po, lider dhe grupe politike që i shërbejnë një qëllimi për të ndryshuar realitetin, dhe mundësisht e thjesht se cili konkuron brënda këti grupimi, kush merë më shumë vota është kandidati për kryeministër dhe shpresoj që ta mbështesin dhe tjerë. Ky është rregulli i artë i demokracisë parlamentare. Shohim sa do ta përqafojnë idenë tuaj. Faleminderit shumë, zoti Mediu.
Faleminderit juaj. Përshëndes, shumë faleminderit.